Rrethrrotullimi është bërë, por banorët janë duke cilësuar si të panevojshëm pasi që nuk të qetë kërku, nuk ka dalje rrethrrotullimi. Do të thotë në dy anët tjera, se po, kur është rrethrrotullimi, vazhdojmë drejt për Gjakovë. Do thot, a mund të largohemi pak me kamera, seriozisht, a mund të largohemi pak? Nuk ka rrugë tjera anësore që lidhen në rrethrrotullim, apo jo? Po. Jo, nuk ka rrugë tjera anësore përveç rrugës që të çon deri në Gjakovë. Fatosi besoj që mundet me u largu pak që me pa të gjithë rrethin. Që për shembull kamioni peshave të rënda Has në vështirësi derisa bën një gjysëm rreth. E imagjinojmë në rast se ky e bën edhe rrotullimin e plotë se sa vështirë do ta ketë pasi që në të veç kishte edhe blloka. Besoj Fatosi mundet me shku ma larg, se ishim pak në distancë dhe nuk ka mujtë me më ndëgju.